Laura. Edhe baba jam e ka pas jam një qërim, ku qërim ba demi. Dhe që a e kom sona, e ka pas gjykin sona trepa, në kom një zotje fërë. E damën e kom pas dvogën e ka eru të shke vëllar me njek babën me qënë bjesht atje. Kalëzon ati që shë njek shë babën të pi. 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 Nikes Burks.